Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashim, kjo ditë do të jetë mbushur me nervozizëm, ku lodhja dhe stresi do të dominojnë. Mundohuni që të rini të qetë dhe të mbani nën kontroll nervozizmin, si dhe të mos kapeni pas atyre personave që nuk kanë gisht. Mundohuni që gjeni mënyrën të relaksoheni pasi keni vërtet nevojë. Demi, për të qenë të qetë, keni nevojë për stabilitet ekonomik. Yjet kanë ndikim të favorshëm sa i takon çështjeve të biznesit, pasi parashikohen fitime më të mëdha. Po ashtu në punë do të ecni përpara me projekte që do të rezultojnë fituese. Në të gjitha kushtet, gjërat do të përmirësohen për ju. Binjakët, përfitoni nga ndikimi i favorshëm i yjeve në këtë fundjavë për t'u dedikuar dashurisë, raporteve ndërpersonale dhe miqësisë. Të gjitha raportet janë mjaft të favorizuara dhe do të jeni më të qetë dhe në sferën profesionale. Tashmë periudha e errët ka kaluar dhe tashmë gjërat do të ecin duke u përmirësuar. Gaforia, mund të hasni në disa keshkuptime në punë gjatë kësaj fundjave, ju që mund t'ju prish planet. Mundohuni që të mos reagoni ndaj provokimeve dhe të mos nervozoheni. Luani, kjo ditë do të jetë mjaft pozitive sa i takon dashurisë, për shkak se yjet vijojnë që t'ju mbështesin. Kush është i përfshirë në një histori dashurie mund të ketë një zhvillim pozitiv, ndërsa kush është vetëm mund të ketë një takim të rëndësishëm. Mjaftojnë që të dilni dhe të shihni përreth. Virgjëresha, kjo shtunë do të jetë pozitive ku do të bëni organizime për të ardhmen. Ndoshta keni faj se nuk arrini që të konkretizoni gjithçka, pasi paratë ju shqetësojnë. Dijeni se shumë shpejt do të jeni të favorizuarit të zodiakut. Ndaj mos hiqni dorë nga projektet tuaja. Peshorja, gjatë kësaj dite bëni mirë që t'i përkushtoni dashurisë, pasi Venusi dhe Merkuri do jenë në anën tuaj. Ndjenja do të kenë zhvillim mjaft të favorshëm. Nëse jeni vetëm, mjafton që të dilni dhe takimet e bukura nuk do t'ju mungojnë. Akrepi, kjo shtunë do të jetë neutrale dhe gjatë saj duhet të reflektoni, sidomos sa e takon dashurisë. Bëni mirë që ta lini veten të lirë pasi mund të jetoni emocione të bukura. Shigjetari, më në fund do të vijë qetësia për të lindurit e kësaj shenje. Ju pret një ditë mjaft pozitive, ku rikuperimi nuk do të vonojë. Lini gjithçka që ju ka rënduar pas krave dhe shihni përpara. Mbrëmjeshapi, kjo ditë do të jetë disi në ritmin e duhur, ku do të ketë tensione dhe shqetësime me ish partnerin tuaj. Sa i takon projekteve afatgjata do të jenë mjaft të favorizuara. Mundohuni vetëm që gjeni kohë për të pushuar dhe për të argëtuar. Ujori, përfitoni nga kjo fundjavë për të shkupotur nga puna dhe për t'u përkushtuar njeriu të zemrës dhe dashurisë. Duhet të konsolidoni historinë tuaj të dashurisë dhe të bëni projekte të rëndësishme. Ndërsa nëse jeni vetëm, duhet vetëm të shihni përreth. Fizikisht ndiheni shumë më mirë në raport me disa javë më parë. Peshqit, mund të ndiheni paksa vetëm ose mund të ndiheni mungesë në disa emocioneve. Gjatë kësaj fundjave do të ndiheni të tërhequr nga personat të shenjës së Demit, Virgjëreshës dhe Mbrëmjeshapit. Keni nevojë për të rigjetur dashurinë dhe për të ndjerë të mbrojtur. Sa i takon punës, do të keni mundësi të mira për të nisur bashkëpunime të reja.